Se përdore fjallën program. Tani, programi nuk ka munguar kur për Partinë Demokratike, në çdo fushatë zgjedhore. Jo. Programe të detajuara. Ka e Tirana ka program, pas tepsin, po flasim timonin, te theksi. Dajren, po e vure theksin, po e vure theksin. Se po thoni PD-ja s'ka program, e Tirana ka program. Në qofse ti, se preqi ka një të drejtë në një pikë, në qofse ti rrinë 100 ditë në çadër dhe thua s'do hynë zgjedhje, dhe të gjithë përgatiten mbos hyrë zgjedhje, dhe një ditë befas i thua nesër do hynë zgjedhje, në qofse ti thua ne nuk do lënë zhvilluan zgjedhjet e 2019, se unë kam për studio. Koha nuk dhe, mungon, dhe befas një ditë në datën 16, kur në datën nuk e disa ishin zgjedhjet, thua kush prish zgjedhjet i Shërben Edi Ramës, të kundërt në një gjë që ke bërë. Jo, dy sekonda. Kjo pastaj krijon një kaos. Dakor, koha pengon programin për çohet. Okej, okay, zgjedhjet lokale. Tash koha mos. Ose 100 ditë këto. Nuk është zgjedhjet lokale kanë krijimi atmosfere. Kanë qenë pjesë aktive e fushatës. Në 61 bashki u bë 6 muaj fushat me program. Të detajuar. Bashkit janë specifike. Po, bashkit janë ajo ëndra majoritare që kërkojnë njerëzit. Bashkit janë specifike, sepse bashki ka një gjë. Të humbësh një herë bashkinë është shumë e vështirë ta rifitosh prapë. Po pse duhet të jetë për një kohë gjatë? Po pse duhet të jetë vështirë? Po është e vështirë sepse fryhet administrata dhe falimentojnë bashkin. Po. Po gjatë. Jo, ndon ti kthem pikës së Preçit. Pyetja që më shtrohet është a mundet Edi Rama me votë duke qenë kryeministër? Pra duhet ta shtojmë këtë. Se edhe po u bë qeveria teknike, mundi Edi Ramës do të jetë po me votë. Por bëhet fjalë duke qenë një kohë si kryeminist. Edhe unë them që nuk është e pamundur. Që të mundet. 2021-shin ju shkua goxha pranë. Në qoftë se PD-s do kishte bërë gafën e largimit nga parlamenti, Rama nuk i fitonte zgjedhjet 2021-shin. Nuk e di ta bëjmë qoftë, por 2021-shi ju shkua goxha pranë dhe ne mund gjejmë gabime edhe në taktik dhe në strategji nga Lulzim Bashën atko. Pra nuk është e pamundur, por është jashtëzakonisht e vështirë. Për çfarë arsyesh? Sepse unë shoh Edi Ramën më të vendosur për të fituar në 2025-ën se në 2021-ën. E shoh më të fuqishëm në akaparimin e gjithë pushteteve të këtij shteti në 2025-ën në raport me 2021-ën. Domethënë, fuqia e qeverisë që me dash ti bën zgjedhjet sallat është rritur. Dhe duket që nuk duket i lodhur nga pushteti. Duket që po projekton. I lodhur s'duket fare, pra, s'ta lë pushtetin që projekton vetveten në 30 vitet e ardhshme, sa ti ke dhënë hyrë Perëndia. Sipas meje ai ka modelin e diktatorit të ndritur. Besoj që do jetë diktatori i ndritur këtij vend. Dhe unë besoj që Salim Berisha nuk po jep një mesazh disfatist. Sani Berisha po i drejtohet shoqërisë dhe po i thot, me këtë qeveri dhe me këtë Edi Ram, vota jote ka për të qenë masakruar. Dhe ju tha çfarë, ju a vjedh Rama zgjedhjet PD-s. Po. Ju më jo, Rama nuk ja vjedh zgjedhjet. Ja vjedh zgjedhjet, patjetër, patjetër, pa diskutim. Prandaj dhe thirrja e Berishës është për shoqërim. Dhe ai thot, Partia Demokratike si militantizëm është e mobilizuar. Por nuk mjafton militantizmi partiak, duhet militantizmi shoqëror. Po, deklarata që në qëse Rama si të zgjedhjet janë të mbyllura që tani, pra të tërë është një parlament që nuk i njeh zgjedhjet. Po kjo është... Dhe nuk do dhe asë i vënd të asfera për bashkime Europian. Nuk ka neve, e po, po, kështu do ndodhe. Për qa mjerë ka kjo? Kjo ka ndodhe gjithmonë. Puna është të ledzojmë, qëfar po thotë Salim Berisha, disfatizëm, apo po bën nxitje dhe thirrje për shoqërinë? Se Partia Demokratike është e mobilizuar me gjithë taksiratet që ka pas në këto kohë. Unë them mirë dhe aq ato burra ata gra që vazhdojnë dhe mblidhen, bëjnë protestën, bëjnë denoncime, bëjnë aktivitete, bëjnë mitinje, vazhdojnë akoma kanë energji. Ore, është pasuri kombëtare. Patjetër, po diskutojmë. Don mund të ishte dhe shpartalluar ajo partia dhe ne mund të kishim në 2025-ën një qeveri të fuqishme ja, me një opozitë të shpërndarë kështu si Ylberi. Të që që ta mbyll. Pra, thirrja është për shoqërinë. Shoqëria duhet i thrasë mendjes. Tani, nëse kjo shoqëri i përgjigjet kësaj thirrje të Partisë Demokratike, qeveria teknike është e mundshme dhe qeveria teknike e pakson goxha rrezikun që kjo qeveri zgjedhjet i masakroj. Po. Dhe ky pra është Kerta. Njëkohësisht thirrja, nxitja dhe metoda. Natyrisht, mund vim në skenarin që qeveria nuk lëshon pe, shoqëria nuk mobilizohet, do vim në zgjedhje me këtë kryeministër, do dalë rezultati që do dalë, okay? Gerta,
Blendi, ai po bën përgatitjen faktikisht, sepse Ed Berisha e di shumë që do humbasi këto zgjedhje. Është koshien që do humbasi këto zgjedhje. Ai e di fare mirë që thën krahasim me 2021-shin nuk ka asnjë gjë të re që PD-ja ti sjelli. Çfarë sjell PD-ja në këto zgjedhje të ardhshme në krahasim me 2021-shin të re? Asgjë. Sjell po ndarje, përçarje, zënje, një PD të gjymtuar. Domethënë unë nuk po flas një minutë. Pra ka një sër gjërash që janë shumë problematike për PD-n. Prandaj ai në një farë mënyrë kërkon të delegjitimoj faktikisht ato që mund të jetë rezultati që gjithë pak a shumë e parashikojmë që do jetë i mundshëm. Jo sepse dikush bën tifozlik për njërin pal apo për tjetrën, se të gjithë ne do donim për hir të demokracisë fitonte opozita. Po e dim që kjo opozitë e sotshme e përçar e bashkuaret një lideri i cili është kosto për PD-n, nuk është vlerë për PD-n, në këtë moment është një parashikim i mundshëm që Partia Socialiste do fitojë, jo se është më e shkëlqyera në botë, por ka përballë një opozitë që është komplete dërmuar. Dhe kjo është përgjegjësi kryesore e Berishës në këtë rast. Atëre, pyetja tjetër, Eni, po të duash më bëj shenjë, apo kishe... Një gjëtë vogël. Po, e atëre, ja, një minutë, Eni. Më nishtë ditë shka, duke qënë që po flitet për vitin zgjedhor, edhe duke parë diskursin gjithmonë më ekstrem të zotit Berisha në raport me prokurorinë e posaçme, për herë të parë këtë vit është bërë me dije që do të ketë një strategji nga ana e prokurorisë posaçme, për aq sa e lejon ligji, sa i takon edhe krimeve zgjedhore. Dhe ndoshta kam përshtypjen që dhe zoti Berisha do të jetë, po themi, do të jetë kundër kësaj strategjie që do të lançohet nga prokuroria posaçme në muajin 10-or, duke patur parasysh edhe do ketë një strategji të spakut kundër krimit zgjedhor. Kundër krimit zgjedhor, gjithmonë për pjesën që heton prokuroria posaçme, se jo gjithë krimet zgjedhore hetohen nga spaku. Po. Redi shkurt, po. Çështja e popullit, domethënë, është e vërtetë ajo, po problemi që është ky popull i cili edhe shikon sondazhet. Po. Ajo që rrëzon komplet narrativën e vjedhjeve të zgjedhjeve është pjesë pikërisht sondazhet që organizon të ndryshme para shumë muajsh. Nëse ti ke një distancë prej le të themi 20 pika më tepër me majorancën, sondazhet Berishës i ka besu kur? Nuk ka, jo. Nuk, edhe kur i ka fituar. Nuk jo, pra jo asnjëherë, kur po them, kur them kur them. Çështja a e beson zoti Berisha, a besoj unë? Çështja është, në qoftë se sondazhet në 2021 sondazhet kanë rënë kokë. Po, kjo është vërtet. Në qoftë se që në maj tregoni diferencë dhe ti nuk mund thuash në qershor që muam i vollën zgjedhje, sepse në qoftë se vjedhja e zgjedhjeve ndodh në momentin e fundit, në ditët e fundit ose në ditën e zgjedhjeve. Po jo, më nuk ndodh ashtu. Po kështu ndodh, sepse nëse trendi është i tillë, po, që ka një distancë, distanca zhimin e çdo punonjës i administratës publike që duhet sjellë listën me emra tani, mos bëni sikur sillet ditën e fundit. Pranojmë që patronazhimi është edhe në sondazhin që janar, e zgjedhjet janë në maj. Pra un po them distanca në muaj midis majorancës dhe opozitës qëndron e palëvizshme dhe nuk lëviz as në ditën e zgjedhjeve.